Përshëndet e gjithve, unë jam Shqiptos Alej, edhe mirë se vini këtë video. E kom qitë një ditë një video në Instagram, edhe juve ju ka pëlqy shumë, po kom pas pyetje edhe se çështë kom po. Video kone inspiru me për TikTokit, ta shpjo ka të dojse për cilin video e kam fjallë. Toma thonë, shka na vynë për këtë video është me ingjizu 2 skena. Ingjizimi nuk ka lidhje a është me telefona me kamerë. Edhe e dyta, kamera të më konë statik. Me lonë dikon ku nuk livrit, se nëse livrit, atëherë edhe videot nuk kanë me dalë mirë. Po në kamerën e këmë lonë vesh tripod, vesh kam e shty, edhe pianismi direk. Shke ka rejtë s'na vynë. Me pëshejnë, qëto? Qëto? Oshtë mirë që kur ta gjysh duksin, me gjysh bashkë aman në formë njerit, që mu përshtot me ta sa ma mien. Të më thonë ajo pjesa ku bëhet kat mos mu vreqa. Edhe prej këti momentit ku ta lëshoj shviten, mu nuk e prejk me nalla pet prap me lëshu se mu nësh me livrit venin edhe tani mos mu të përshtot video për video. Për mor me që duks edhe për provojna 2-3 herë deri sa ta përshtot me mien. Une po pozicionona në qësh që me pos hapsir me gjujt edhe me u largu prej frame-it. Kom këna më shketë. A përshar, dhe më thonë të fundit, të mjeve poderi sa të bajsh mirë se që kja më pëlqej edhe besej që ju kondra ju. E i kje që jumper, ka rinkën jo me një rritë qaq. Ullëm ka dole. E bëjnë akshën. Me video e kryetëm. Ta është më nëshme nëllë kamerën edhe shkuna shpejt në editim në premjere. Ta është e përdojnë TikTokin shumë, mujnë me editu edhe TikTok. Ok, ta është do më thonë e hopë me një sequence 3 edhe shkuna të settings e pojna 1080, 1350 të më thonë 4x5 për Instagram. Dollëmi në workspace në Instagramit edhe e kopë me video në qesmin timeline. E pojna keep existing settings edhe vazhdojnë atash e qesmi video në fillim. Mas por ja bojna scale-in më ndryshe, ja ritmi, ja përshtot me sekuences. Ta është të pëtën e prejna videon, se ku përna vyjët pjesa jën. Pjesë të pa nevejshme i hekme. Ta është përdo këtë më konë mire pora. Vajzdojna me dytën. Këta që gjojna bashkë fix me frame-a mi përshtot njona me tjetërën që më dukë së kur një video që su prej. Këto përshemol ta që ngrejmë këta edhe e afrojmë video në ardhshme me i bo sa ma njët si në këtë rast. Ta që dëmëhon dukët seamless cut. Ta është për marrë këtë video në tjetër, dhe mëmë veç zonin se pritesha me një YouTube me downloadu, hënez me gjithë, edhe që është të dukët. Te këtun mes videos më një mishtu në i glitch anë i sem, po në i lashtë sa më thjeshtë, e bojnë anë i adjustment layer, këtë adjustment e në tje po për më ndronë gjyrat, e kam unë e këtu të color shkujna, të creative, look, browse edhe e gjojna atë lotin që përdori mas shpeshti është samcolder LUTs, samcolder, LUT pack edhe second best. Ja ullmi pak intensitetin se është pak si shumë. Preferumja e me është 60-70 edhe ja këshmi rrit dritën pak masi që është notën e njëzume edhe u përfundo që ka shka pos. Ok bro, që kjo ka video, shpresë që ju ka pëlqy, edhe besë që e këni kuptu. Unë e falendrej shumë, nëse ju ka pëlqy normal, pane like, pane edhe subscribe. Edhe klikaj e zilin se kur qasë në video, ty të vjen një oftimi edhe i këqyrë me njëherë që mos më t'hu. Kështu që na shihemi në video në arshme. Peace.